Ditën e sot ka pasur një prononcim në fakt tek Partia e Lirisë sa i takon të gjithë situatës me drejtsinë, me autoritetin e dosjeve dhe çdo gjë tjetër. Do doja fillimisht një përshkrim nga ana juaj. Çfarë është ajo që ka ndodhur konkretisht me kërkesën që ju patët dhe një refuzim që keni marrë nga prokuroria? Së pari, ajo që më bie në sy janë titrat tuaja, po? Ku shkruhet Partia e Lirisë sulmon drejtsinë. Në fakt, nuk është kështu. Partia e Lirisë, më saktë kryetari sa Ilir Meta, po? Nuk po sulmon drejtsinë, por drejtësia po vepron në shkelje flagrante të ligjit ndaj tij, për arsye që unë do të vijoj. Okay. Pra, të kallëzosh një autoritet falsifikues dhe shpërdorues të dosjeve, të dokumentave të sigurimit të shtetit, të krijosh gjithë këtë vorbull pa kaos, pa çështje, pa fakt, pa provë, dhe ta kallëzosh në organet e drejtësisë, kjo nuk është sulm ndaj drejtësisë, kjo është ndihmë ndaj drejtësie të qëndrueshme, jo ndaj drejtësie siç ka vepruar në rastin konkret. Të shpjegohemi për teleshikusin. Në datën 1 shtator, nga ana e përfaqësuarit premier, zotit Meta, është bërë një kallëzim penal në lidhje me krimin e shpërdorimit të detyrës, falsifikimit e të tjera vepra, janë 6 vepra gjithsej, në organin e prokurorisë. Okay. Kjo në lidhje me çështjen që autoriteti hapi në lidhje me sa më sipër. Çdo të thotë kjo? Si që e dini ju edhe gjithë publiku, me antë një e-maili anonim, jo formal, thotë zonja Sula, autoritetin e qënë kishë bërë me dije se ndodhe një dosje e një ish bashkëpunëtori sigurimit të shtetit, ku në të figuroka dhe emri i zotit Meta. Okay. Ky e-mail, që është i porositur në mos i krijuar nga vetë autoriteti, ka bërë autoritetin që në bas 24 orëve të dorëzimit të detyrës të zotit Meta, si president e Republikës, të vijet në levizje urgente dhe të kërkoj këtë dosje sepse e-maili i thoshte që ju keni një dosje të tillë, dosje cila i përkisë autoritetit. Dhe, thot zonja Sula në media, neve kemi bërë verifikimet e duhura. Ndërkohë që në prokurori, thot, në ligjin nuk në lejon që të bëjmë verifikime. Okay. Pra, imaginoni një dualizëm i tillë. Pra, ju po më thoni që tjetër gjë ka deklaruar për para medjave dhe tjetër gjë ka deklaruar në prokurori? Tashi, si është e mundur që, po citoj prokurorinë. Po si është e mundur që kryetari autoritetit dhe autoriteti si institucion, i cili si pas kryetarës e ligjit pengohet për të bërë verifikime dhe hetime administrative në drejtim të figurave apo subjekteve të cilat janë verifikuar më parë, ka një pengesë ligjore dhe në prokurori zonja Sula thot që ne nuk kryejmë verifikime, në dokumentacionin për cilë, përfshirë dhe dokumentat të klasifikuara, kuvendit në mënyrë të mistershme, në mënyrë krejt të çuditshme, autoriteti arrin dhe artikulon emrin e zotit Meta si person i përfshirë në atë dosje. Ndërkohë që pretendon se nuk ka kryer asnjë lloj verifikimi, sepse e pegon te ligji. Tashi ka shkelur ligjin dhe ka nxjerrë emrin e Ilir Metës ku nuk figuron në dosje, apo ka zbatuar ligjin dhe emrin e ka nxjerrë nga xheri. Pra ju po thoni që në të dyja rastet? Tashi, më kuptoni kush është një problem? Konsiderat këtë lajthitje apo këtë përfshirje në këtë aferë, se kjo nuk është aferë ligjore, kjo është aferë politike me interes, me background pasë politik, pasi sigurisht në bas të shtimit parlamentit në zotit Meta në kuvënd është autoriteti i dyti në radhë për të bërqitjen e radhës. Atëhere, si ka mundësi të ndodhi kjo procedurë? Për këtë arsye, nisur nga ky arsyetim, është mbar vendimi nga zoti Meta për të bërë kallëzim në prokurori. Okay. Sepse zoti Meta, duke qenë koshient i vetëdijshëm që me këtë çështje nuk ka lidhje, sa kemi lidhje unë dhe ju, atëherë nuk mund të drejtojë autoritetit siç duan të thonë. Nuk i drejtohet autoritetit pasi ky autoritet në vizionin e tij, në vlerësimin e tij, por edhe të ligjit, ky
është i pandehur i nesër. Pra, këta që kanë kryer këtë shkelje ligjore, këta që kanë përfshirë emrin e ti në një çështje të tillë, imagjinoni se si është cënuar siguria juridike për shtetasit e tjerë dhe sa të garantuar jemi neve nga ky autoritet i cili ka krijuar këtë dosje dhe është bërë kallëzimi penal.